Mr. Hansen is your second visit in Albania. Zoti Hansen, është hera e dytë që vini në Shqipëri. Për herë të parë ka qenë në vitin 1986. Kush janë ndryshimet që shihni? It's unbelievable changes. Shoh ndryshime të pabesueshme. Hera e parë ishte para 30 vitesh dhe ishte një eksperiencë e veçantë, por tani ju jeni njësoj si çdo vend tjetër i botës. Në 1986 nuk ishte kështu. In 86 you were not. What is your purpose? Cili është qëllimi i vizitës tuaj këtu? I was elected president of European Athletics soon 1 year ago. U zgjodha presidenti i Federatës Europiane para një viti dhe po mundohem që të jap mbështetjen time ndaj të gjitha federatave. E pranova me kënaqësi ftesën e Federatës Shqiptare të Atletikës dhe qëllimi im është të bisedoj me pushtetarët, pasi atletika ka nevojë të mbështetet, sidomos në infrastrukturë. Talking to the government, talking to the cities because they need support first of all in facilities. Si e vlerësoni punën e Federatës Shqiptare të Atletikës? Your Athletics Federation is very committed people. Shoh shumë përkushtim. Federata apo punon në kushte të vështira me një buxhet të vogël. Mendoj se po bëjnë një punë të shkëlqyer, janë gjithnjë të pranishëm, dëshirojnë të mësojnë gjithnjë më shumë. Bashkëpunimi ynë me Federatën Shqiptare është mjaft i mirë. Madje së fundmi kemi emëruar si pjesëtar të një prej komisioneve tona sekretarin e përgjithshëm të Federatës Shqiptare. Kemi hartuar edhe programe të përbashkëta edukimi dhe i ofrojmë mbështetjen tonë absolute. How you consider personally the Albanian athletics in general? Po në tërësi, si e konsideroni atletikën shqiptare? They are at maybe a low level, but I think you have a medal candidate in Amsterdam, in your girl in the 1500 meters. She's a fantastic talent. Mendoj se për momentin niveli nuk është i lartë, por ju keni një kandidate potenciale për medaljari në turneun e Amsterdamit. Luiza Gega është mjaft e talentuar dhe mund të bëjë shumë mirë edhe në lojrat e Rios. Por për të zbuluar edhe më shumë talente ju duhet infrastruktura e dur, si për shembull stadiumi i Elbasanit që mu duki përsosur për atletik. Stadium in Elbasan, beautiful, very well organized and a good place to get the new talent to come to. Prime Minister Rama said yesterday that we are building a new facility. Cili është komenti juaj për premtimin e kryeministit Rama në lidhje me ndërtimin e një piste tartani në stadiumin Selman Stermasi? Yeah, you must have. We had a very fruitful meeting with your Prime Minister yesterday. Patëm një takim frutëdhënës dhe është e rëndësishme që të ekzistojë mbështetja e qeverisë. Ju keni nevojë për ambiente sportive. E vlerësoj investimin në Elbasan dhe në Shkodër, por ne si Federatë Europiane kërkojmë që të ketë një stadium olimpik në kryeqytetin e çdo vendi dhe kryeqyteti juaj është Tirana. And you and European athletics, we want that we have an athletic stadium also in the capital, and the capital in Albania is Tirana. Does the new Federation of Kosovo now get the all support in the international federations? A do të ketë mbështetjen e dur Federata Kosovare Atletikës? They get exactly the same support as everyone else. They have maybe a much longer way to go. Ata do të kenë të njëjtën mbështetje si të gjitha federatat e tjera. Sigurisht kanë shumë rrugë përpara. Janë të motivuar dhe ne dëshirojmë të investojmë financiarisht për të organizuar një turne ku të marrin pjesë Kosova, Shqipëria, Malizi dhe Maqedonia. Është e rëndësishme që atletët të marrin pjesë në të tilla evente. For a meeting here, maybe in Albania, maybe in Kosovo, between Kosovo, Albania, Montenegro and Macedonia. I think it's very, very important that your young athletes get competitions, and this is a good place to start. It was a difficult year for athletics because of the doping case that included Russia and the Russian athletics. Ka qenë një vit i vështirë për atletikën botërore për shkak të çështjes së dopingut, ku atletët rusë janë pezulluar nga çdo aktivitet. Si do ta komentoni? Well, we have zero tolerance for doping. Do të ketë zero tolerancë ndaj dopingut. Për sa i përket Rusisë, ata duhet të plotësojnë kushtet e vendosura nga Federata Ndërkombëtare e më pas janë të mirëpritur. Atletët rusë janë të rëndësishëm, por sporti duhet jetë i pastër, jo vetëm në Rusi, por në të gjithë botën. Nation in federation in athletics, but they have to be a sport for clean athletes, and that is also not only for Russia but for all the others. Thank you very much. It was a pleasure. Okay, thank you.